Mbledhi zoti kryeministër. Un jam një emri më Serio Murati, jam një ngeles ndërkombëtar. E para që doja të thuaj është janë gjë ndërkombëtar ngeles. Ngeles. Si të gjithë sigurime. Okej. E para që doja të thoja është që nuk më pëlqen mënyra se si ju adresove vajzës të djalit, edhe nuk besoj se ajo është mënyra e durë për t'ju adresuar eprorit, pasi ne të kemi zgjedhur. E dyta është nga këto 5 minuta pyetje dhe 40 afrosisht 1 orë 15 minuta përgjigje që ne bëm, ju thatë dhe shkarkuat gjithë përgjegjësinë nga institucioni që ju përfaqësoni drejt universitetit, duke sjell tu edhe fondet për doktoraturat, që thatë që është faj i lobimit të universitetit kundrejt Bashkimit Evropian për të marrë fondet që duhen. Tani kjo sjell, do të thonë rrjedhimisht, vjen tek pasojaja që stafi universitar është i papërgatitur ose jo shumë i përgjegjshëm kundrejt nevojave që studentët kanë. Edhe më vjen mirë që djali foli dhe shpresoj që përgjigja e rektorit të mos jetë personale ndaj tij nesër dhe ai të kaloj provimet nëse i meriton. Tjetër që do doja të thoja është arsyeja se pse ne jemi këtu është edhe pse katranjosët kanë dalur në protest, është sepse dikush me katra arrin të futet në universitet, dikush me katra fut mikun ose lekun në universitet dhe arrin gjerë në pikën që nuk pinë më ujë edhe del atje dhe proteston sikur gjithë ne tjerë dhe kërkon të njëjta drejta sikur ne. Edhe kjo deri diku është si e papranueshme ashtu edhe jo me vend që të na adresojnë gjithëve, do me thëmë të na futë gjithëve me një thesë. Qofë se kanë dhe i kuptim. Pyetja nga ime për ty? Jo, pyetja ishte, ti the që dhe tani po bazoheshin ato 8 pika që kishin të shkruar aty, e morën vesh që 5% që GDP-së kombëtare nuk mund futet për arsimin, e kuptuam këtë pjesë, po ti po ju referohesh atyre. Edhe pastaj thej që problemet janë goxha më të gjera se ato dhe unë po them disa nga problemet, dhe më thonë dy pikat kryesore të problemeve, sepse shumica prej studentve këtu ndoshta dhe kam frikë të ngrien edhe të thonë fjallën e tyre, pasi akmarja e stafit akademik të universitet nesër ndaj tyre më tjetë personal. Qartë. Rove? Po, shumë faleminderit. Shumë faleminderit. E para, e prori, nuk e as ti, as ajo vajza. Asun si jam, jo, falë, të flasun të shi nuk të ndërpreva. Që kuptimin e fjarës, se të dim që a fjarës përdorim. Unë për veden time e kam merak të fitoj debatet. Por është barazi në këtë pjesë. Thuaj qëfar duesh, unë do të them qëfar mendoj. Nuk jam do të aji politikani tipik që bënë si kur s'kupton, që fletë butë, nuk e bëjt do të kaj, që këshu kam qënë gjithë jetën dhe s'kam të më ndryshoj sot. E prori, si as ti, as vajza. Po si jam asun, s'kemi e prorë fare. Dhe më fjallin e prorë, bashkë me fjallin këllqe, shikojnë një fjallorë kur të mbaroj takimi. E dyta, nuk e di ku e pe lënjën që unë erdha për të lënë fajnë, sepse unë sa po kisha folur për përgjegjësit e mia dhe qeverisë. Unë s'ka marrë të lë fajnë askujt. Unë ka marrë të flasë për përgjegjësi, nuk ka marrë të flasë për faje. Fare. Nuk e di ku e të gjove këtë, po me sa duket e ke përgatitur fjalimin për para me mëndë dhe nuk ke të gjuar gjithë se ke pritë radhen sa të thua shtëndën. Por nuk kam, nëse do të po të them për sëri, absolutisht jo. Nuk është e vërtet fare që e kam thënë dhe nuk është e vërtet që e mendoj që qeveria s'ka asnjë përgjegjësi dhe asnjë faj dhe asnjë tëmet në këtë proces. Përkundrazi, qeveria ka përgjegjësi, por kjo nuk më pengon të informoj ty dhe të informoj tjerët që universiteti është autonom dhe autonomia është përgjegjësi. Tjetra, unë po jap llogari këtu sa për dieni. Nuk e di si ju duket ju, po unë po jap llogari. Nëse pyetjet janë më të shkurtra, përgjigjet më të gjata, është përpjekja për t'ju shpjeguar këndvështrimin tim. Keni 13 ditë që
bërtisni dhe sflisni dhe unë kam 13 ditë që presë flasë. Për çfarë? Për t'ju shpjeguar, pastaj mund të jeni dakord, mund të jeni dakord, është çështje tjetër, por unë po ju shpjegoj. Dhe po ju respektoj. Duke folur. Nuk. Për sa i përket mikut ose lekut, kush është në vit parë këtu? Okej. Okay. Më thoni pak. Ka ndonjë nga ju që ja ka zënë vendin dikush tjetër apo keni marrë eksaktësisht vendin që meritoni sipas mesatarët dhe si pas pikve? Është vërtet kjo, bëja? Ha? Keni futur në i mik? Keni dhe në i lek? Edhe po të keni da... Jo, nuk të falë fare se është rada ime për të... është rada ime për të folë. Si? është rada ime për të folë. është rada ime për të folë. Mos më lutë fare. është rada ime për të folë. Se duke u dëgjuar më mirë, do kalosh për shpejt klasat. Pra, pse, se dhe po të duash sot që ta mësosh edhe ti, me këtë sistem që kemi ndërtuar ne, nuk e bëndot, nuk e çandot, as me mik, as me lek, as me parti, futje në universitet. Këtë kemi bërë ne për universitetin. Dhe kemi bërë diçka që as nuk i shkonte në mendja njeriu që mund ndodhte në Shqipëri, kur deri për para ca vitesh, universitetet ishin han ku futej, kush nuk futej dhe i zinte radhën si pas fuqis, fuqis lekut, fuqis emrit, fuqis partisë, ku diun. Sot e gjitha është digitale. Nuk e kalon dot kur. Djali im, djalin e një bariu, në qovë se djali bariut i ka pikët më shumë se djali im. Zgjedh djali bariut për para, pasaj zgjedh djali im. Sa për djenin të në do ti, zdo ti. Të pëlqen ty, së pëlqen ty. Kjo është fakt. Pastaj, a paguaj provime në universitet, kjo është tem tjetër. Kjo është tem tjetër, këtu t'i apë drejt, këtu t'i apë të drejt. Dakor? Këtu t'i apë drejt. Por, një gjë kam. Kujtja kërkoni ju këtë, ju që jebë një legët për marë provimet, kujtja kërkoni këtë qeveris? Pa tjetër, më pa tjetër, që atë urdrosh ti për të marë unë. Që atë urdrosh ti, më pa tjetër. Po, kujtja kërkoni? Kur jep një lek për të marrë, unë ditë të them këtë gjë. Ja u them, ju vërërin prov. E keni parë platformën në Shqipëria që duam, mund të keni parë, mund mësë të keni parë, po jam i bindu keni të gjullë lojë lafesh nga këta profesorët dhe doktorët dhe kazanit. Po ju them kash, kushdo që shkrua në atë platformë dhe thot, unë duam ndimën tënde, time personale, sepse profesori më kërkon lek, nëse s'më ka mua në kra kundër profesorit, atëre i kam borxh gjithë studentëve të Republikës. Unë.